U aludua për një ndarje, Sara flet për vendimet që ka marrë me PM në lidhje në tyre. Sara Berisha dhe DJ PM janë një nga çiftet e krijuara brenda shtëpisë Big Brother VIP Albania. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dyshja pas daljes nga programi janë shëndruar shumë shpejt në një nga çiftet më të pëlqyera të publikut. Teksa shfaqeshin kudo bashk, çifti papritur ndaloi postimet së bashku dhe kjo bëri që të aludohej për një krizë ose ndarje. Lidhur me këtë ka folur vetë blogeri e ftuar së fundmi në një emision. Sara ka thënë se ka qenë më pak aktive në rrjetet sociale sepse duan që të shijojnë lidhjen e tyre në privatësi, po nuk bëhet fjalë për ndonjë ndarje, ka thënë ajo. Ajo u shpreh se edhe pse e di që ndjekësit duan ta shikojnë me PM, ata nuk postojnë shumë foto me njëri tjetrin.